Edhe këtë mëngjes, tregtarët dhe prodhuesit e tregut Kfantashki protestuan para hyrjes së këtij tregu me shumicë. Ankohen për kushtet as pak të mira, për pagesat e larta për qira dhe për parkim. Buqet dhe tregtarët tonë se situata është bërë padurueshme me këto 3 muajt e fundit. Ky treg me shumicë është shtëruar në një arenë reketi nga ana e pronarëve. Pronarët e këtij vendi nuk kanë asnjë rregullore, çmimore apo urdhëruese. Punto të dihet se kush duhet të paguan për shfrytëzimin e hapësirës. Por, për kundrazi, pronarët cilën si cowboy duke vendosë çmimore pa kritere dhe pa bazë. Shembull këti zotnijës, ja merë për një rezervim të vendit 5 metre, 8.000 dinar. Njësoj për ato 5 metre gjatësi, diku ja merë 18.000 dinar. Dhe më thonë, nuk ka çmimore. Pyetëm si pas cilave kritere për të njëjtin shërbim, dikujt i merret 8.000 denar e dikujt 18.000. Kjo po ndodh se ki këtu ka arme të vetëmi qëllim. Ki ka arme të vetëmi qëllim, që me ta morën parën për gjepit, pa investin të zero. Për shkak se po protestojnë për 3 ditë radhazi, tregtarët tonë se kanë marrë kërcënime nga menaxheri që t'i ndalojnë protestat. Kërcënon, do ta baj vendin WC, do ta baj ket, do ta baj, do të përzopi pazari, do të roti shkapi, do ta baj ket, do ta baj. Ti ke qenë e ke pas vendin 6.000, do ta baj 18.000, mos shof në protest, unë shof ka mërë për cili prej nëzire krejt. Ata kërkojnë që të respektohet mundi dhe djersa e buqve. Se une para gjithave jam bujk, prodhoj mal, kam tokë në Gjevgjeli, shkojnë Gjevgjeli, punoj, viktu e shes. Kur viktu e shes, kur im ledhu në si mas shmimit ditorë, parët në du të mjadhon këti zëtë njës edhe me këti të shmija të kaj. Të vetë më ngërkes që kanë qira marësit e këti tregu, është që të ulen çmimet e parkingjeve dhe të qiras. Thonë se menaxheri Klodian Ibraj para syve ua bën bardh e mbas shpine përsëri e bën të veten. Ta ulmi çmimin në nivel të kapshëm për gjithë, jo vetëm për mu. Saj mund të më thojë mu ti do të bëjmë mo palik, jo, do të paguj edhe une sukuraj gjithë, si mas vendit, edhe si mas metreve gjatësi ose katror. Tregtarët apelojnë tek institucionet për ndihmë dhe zgjidhje të problemit, për ndryshe paralajmërojnë se do t'i radikalizojnë protestat. Ndërkaq para 4 vjetësh kur erdhi pronari i ri Kfantashki, tregtarëve u është premtuar treg me kushte europiane, ujë dhe infrastruktur, parkingje, por zero prej këtyre deri tani janë realizuar. Për të gjitha akuzat e bëra nga protestuesit, kërkuan përqendrim edhe menaxherin Klodian Ibraj, por ky i fundit nuk deshi të flasë para kamerës.